Problemet e lindshmërisë në çifte kanë një probabilitet meshkuj femra pothuajse 50% e 50%. Pra problemet janë të dyanshme dhe pothuajse në mënyrë të barabartë. Ndërsa ke meshkujt vetë, ke popullata e meshkujve, kjo përqindje është 7 deri në 15%. Pra 7 deri në 15% e popullatës totale të meshkujve kanë probleme me fertilitetin, me lindshmërinë ose vështirësi për të konceptuar një fëmijë. Problemet që janë krijuar nga jeta jonë moderne e re me fjalë duke stresi, ushqimet, mungesa e lëvizjes, aktiviteteve, muskujve, vajrat vegetale, keq informimet e ndryshme nga njerëz të pa që nuk janë kompetentë dhe nuk kanë lidhje me mjekësinë. Dy aspektet kryesore të sistemit riprodhues tek mashkulli është ajo që quhet spermatogjeneza, prodhimi i spermatozoidëve, një cikël i cili zgjat 74 ditë sa për kuriozitet. Dhe e dyta është testosteroni. Testosteroni është ai që jep ndjenjën e libidos, së fjalë edhe. Të dyja duhet të jenë në nivele normale në mënyrë do që ne të kemi një aktivitet seksual të shëndetshëm ke meshkujt. Përshëndetje miq, unë jam Bali. Sot do flasim për infertilitetin tek meshkujt, ditën tjetër për femrat. Konsultoni me andrologun nëse keni probleme të tilla. Është një video thjesht informuese për të dhënë një ide të përgjithshme. Qëllimi për gjithçka, siç kam thënë edhe në videot e mëparshme, qëllimi për gjithçka, çfarë do fillojmë me gjithë sëmundjet ose me gjithë problemet e mjekësisë është pse ndodh e para. Po kuptuam pse ndodh, është shumë e kollajshme pastaj të dimë si do ta trajtojmë ose si të shërohemi dhe për shumicën e njerëzve si mos të smuremi në fundit. Parandalimi është gjëja më e mirë se sa shërimi. Problemet e infertilitetit të meshkujt në përgjithësi, po marrim rastet më të njohura që janë me fjalë, janë probleme të sasisë të spermatozoidëve. Zakonisht duhet të jenë mbi 15 milion për mililitër që të kemi, mbi 40 milion është shkëlqyeshëm, po do minimumi është diku ke 15 milion për mililitër. Zakonisht 4 ose 5 mililitra i bie don tjetër 60 milion, 70 milion. Kërkohet ose kontrollohet me mikroskop zakonisht, kontrollohet morfologjia, pra forma, mos ka ndonjë problem të deformimit me dy bishta, me dy koka, me të tjera. Lëvizshmëria e saj lëvizshme se duhet të jetë lëvizshme, edhe kërkohet ose shikohet viskoziteti. Zakonisht viskoziteti merret më tepër ke prostata. Po gjersatik bën analizën e shikon ata. Mund të jetë probleme të varikoçelës, zgjerimi i venave të gjakut në skrotum, në testet e mashkullit. Sepse këto varikoçele rrisin temperaturën dhe testet nuk preferojnë fare temperaturën. Zakonisht mbajnë temperaturën çik më të ulët se sa pjesët e tjera të trupit, po ngrit çik temperatura do krijojë problem në këtë prodhim. Kryptoorkizëm është një formë tjetër ku testet nuk dalin ose nuk zbresin poshtë, që në lindje. Mund të kemi një ose të dy atë. Zakonisht me kirurgji këto rregullohen në moshën 6 mujore dhe në 1 vjeç e gjysmë, 18 muaj. Mund të kemi probleme gjenetike. Është më e njohura është sindroma Klinefelter. Mund të kemi hipogonadizëm, pra zvogëlim të tyre. Kur ka kimioterapi, kur njerëzit bëjnë kimioterapi, një sëmundje autoimune, dhe sidomos kur marrin anabolik, steroide. Kur marrin steroide zakonisht për gjimnastik, për sport, kujdes me këto ilaçe, pavarësisht se mund t'u rekomandoj një mik ose një shok kur bëni palestre për të bërë shumë muskuj, janë të dëmshme nga ana e fertilitetit. Në kirurgji me fjalë nëse dikush ka bërë vazektomi me fjalë, sigurisht që ka perë tubat nuk do ketë mundësi të prodhojë spermatozoide. Janë disa sëmundje seksualisht të transmetueshme që njiheni është gonorea, klamidia, pirja e duhanit, alkooli, marrja e drogave, mbipesha, obeziteti dhe puna në nxehtësi. Keni parasysh zjarfiksët gjatë verës kur është shumë nxehtë, ata që punojnë në furnalta, metalurgjik ose kudo ku punojnë me nxehtësi. Çdo gjë e nxehtë, siç u thash, testet janë shumë të ndjeshme dhe nuk pranojnë nxehtësi. Nuk punojnë mirë kur ka nxehtësi. Janë kimikate të ndryshme me fjalë. Hormonet si fillon gjithçka me fjalë. Gjithçka fillon nga truri, nga koka, me fjalë është një hormon i cili quhet gonadotropin releasing hormone, GnRH. Kur ky hormon çliron ose urdhëron hipofizën tonë, një organ tjetër në trup,
që të lëshoj si ke fermat dhe ke meshkujt, është i njëjta proces në fillim fare, lëshon ato që quhet FSH, follicular stimulus hormone, dhe LH ose luteinizing hormone. Ke meshkujt FSH-ja, nuk ka nevojë ta mbani mend, po FSH-ja është ajo që nxit prodhimin e spermatozoidëve në testikuj ose në organet, në gonadet mashkullore. Ndërsa LH-ja ose hormoni luteinizus është ajo që rrit testosteronin. Pra, siç ju thash, duhet kemi dy aspekte që në mënyrë që të kemi fertilitet ke meshkujt. Është spermatogeneza, është edhe testosteroni. Ndërsa hormoni luteinizus ose LH-ja me famshme, ajo vepron në disa qeliza, quhen qelizat Leydig, dhe nxit prodhimin e testosteronit, por nga kolesteroli. Shkojmë mbrapsht, me fjalë gjithë organizmi punon në unison, është shumë i organizuar me të. Pra kemi kolesterol, pa kolesterol nuk kemi hormone seksuale dhe nuk kemi jetë, nuk ekziston. Pra, kurdo që lufton kolesterolin jashtëzakonisht shumë bën goxha dëme. Pra nga kolesteroli prodhohen të gjithë hormonet seksuale. Nxitjen për të detyruar kolesterolin që të shndrohet nga kjo formë kolesterol në testosteron vjen nga LH-ja, me fjalë. Pra vjen nga truri. Çdo ilaç i cili ul prodhimin e kolesterolit, si për shembull është statinat ose vajrat vegetale. Vajrat vegetale janë një nga efektet që kryejnë në trupin tonë, një nga dëmet që bëjnë të mëdha është sepse nuk lejojnë prodhimin ose metabolizimin e kolesterolit. Testosteroni, çfarë bën testosteroni? Testosteroni nxit libidon ose dëshirën seksuale. Duhet të ketë dëshirë për të kryer atë punë. Po ashtu nxit edhe prodhimin e hormonit tjetër, siç u thash, FSH-n, dhe sepse ky hormon na duhet neve që të prodhojë spermatozoidët. Po ashtu si edhe insulina në vlera normale, edhe testosteroni nxit oksidin e azotit. Siç u thash në vitet e mëparshme, oksidi i azotit është ajo molekule e cila lëshon ose çliron ose zgjeron enët e gjakut. Pra, që të ndodh akti seksual, me fjalë meshkujt duhet të kenë gjak, duhet të kenë lëshim të enëve të gjakut, është ajo që quhet trupat kavernoz, në mënyrë që të krijohet të ketë erektimin. Në qoftë se kjo molekul oksidi i azotit mungon ose kemi një problem, kur kemi insulinë të lartë ose kur kemi rezistencë ndaj insulinës, atëherë kjo nuk do prodhohet. Kjo është arsyeja më e madhe dhe më kryesore me fjalë pse kemi probleme të infertilitetit tek meshkujt. Po ashtu dhe mbi peshë, kur njerëzit janë mbi peshë, kemi shtim të dhjamit visceral dhe të dhjamit nën lëkurë. Qeliza dhjamore, siç folëm edhe më para, kanë shumë procese që kryejnë, lëshojnë hormone të ndryshme. Një nga enzimat që ato kanë është ajo që quhet aromatize, po ta themi shqip. Edhe ovaret kanë të njëjtën gjë, është një gjë që do diskutojmë edhe për ovaret në videon e ardhshme, të cilat shndrojnë testosteronin në estrogene. Pra, sa më shumë dhjam të kemi, aq më shumë aromatized do jemi dhe aq më shumë testosteron do kthehet në estrogen. Dhe do kemi më pak testosteron në fakt ke meshkujt dhe në gjak. Dhe pasojat e tij siç ju thash, që nuk do japi riprodhim të madh të spermatogenezës. Rritja e dhjamit, rritja e estrogenit për shkak të prodhimit nga testosteroni, pra ky rritja e dhjamit, estrogeni jep urdhër ku do rritet ky dhjam. Insulina krijon dhjam, estrogeni thot ku do ta arrisësh të dhjam. Estrogeni është hormon femëror tipik, e fjalë. Kështu që ku do ta arrisi? Do ta arrisi ke të ndënjurat, kur thon, ke vithet, do ta arrisi ke gjokset, edhe ke kofshët, njësoj si ke, pak a shumë si ke femrat. Okej, si të trajtohet disa nga këto probleme, sidomos edhe që kanë lidhje me pjesën metabolike. E para bëhen analizat hormonale, GNRH-ja, FSH-ja, LH-ja, testosteroni dhe kolesteroli sigurisht. Kur kemi kolesterol të ulët, tash do kemi probleme të prodhimit të gjithë gamës hormoneve seksuale. Bëhet spermatograma, ajo që quhet
analiza në laborator që shikojnë në mikroskop sasia, lëvizshmëria, siç u thash, gjithë pjesa morfologjike, funksionale, viskoziteti e të tjera. Në qoftë se disa herë mund të ndodhi donë që doktori thotë donë që nuk shoh, nuk ka spermatozoid dhe thotë që pacienti është impotent. Nuk është kjo, si më thënë, akti final që vendos kja apo s'ke. Në këto raste është mirë që ju të flisni me mjekun sepse do bëhet biopsi e testeve. Pra merret me një age në anestezi, pacienti do të jetë në gjumë sepse është dhimbje e tmerrshme, po me një age merret material brenda testikulit, kontrollohet dhe jo në pak raste, në goxha raste është vënë sepse ka spermatozit, po ato nuk janë dalin dot, nuk zhvillohet diku tjetër, pengohet kjo rrugë. Dhe me fjalë me anë të fertilizimit in vitro, me fjalë, nëse ata marrin me anë të biopsisë, kur nuk arrin të krijohet dot sperma, me anë të biopsisë ata mund të marrin këto spermatozoidet, të implantojnë edhe të krijojnë shtatzani ke femrat pa problem fare me fjalë. Përveç saj është ajo që është në dorën tonë, me fjalë është, siç ju thash edhe një herë, problemi më i madh është oksidi i azotit, i cili nuk lejon zgjerimin e gjatur për shkak të rezistencës ndaj insulinës. Pra, edhe me sëmundjet e diabetit, me hipertensionin, të gjitha janë problemet të insulinit rezistensës, siç u thash me kjo. Pra, zakonisht mund të jenë të shoqëruar me një sëmundje tjetër, edhe problemet e fertilitetit. I njëjti trajtim, i njëjti mjekim, lufta është që të sulmohet ose të ulet insulina, të mos kemi hiperinsulinemi dhe të ulim rezistencën ndaj insulinës. Ke meshkujt kjo është më e lehtë për të bërë, me fjalë sepse meshkujt kanë më shumë muskuj dhe ata mund të bëjnë stërvitje, pa marrë stimulant, pa marrë steroide. Gjithçka do në mënyrë natyrale. Stërvitje ndaç në natyrë, ndaç në shtëpi, ndaç në palestër, sepse në këtë mënyrë ata shumë shpejt arrin të ulin, të heqin sheqerin nga gjaku, të ulin hiperinsulinemi, të ulin rezistencën ndaj insulinës. Në këtë moment testosteroni do rritet. Dhe po u rrit testosteroni do rritet duke krijuar muskuj të rinj dhe fillon ai cikli i rritet testosteroni, stimulon hormonin luteinizus, LH, dhe hormoni luteinizus zbret poshtë në gjak dhe fuqizon ose shton prodhimin e testosteronit. Pra është një feedback negativ. Pra, gjithmonë në mjekësi është ndryshme nga jeta normale, feedbacku negativ është pozitiv, është gjë e mirë, dhe feedbacku pozitiv është gjë e keqe. Pra krijon një feedback negativ në këtë rast, që hormoni luteinizus rritet, nxit më shumë testosteroni kalon në gjak dhe ngacmon më shumë ose stimulon më shumë prodhimin në tru të hormonit të LH-s. Gjithashtu, nëse nuk keni mundësi të bëni stërvitje, mund të merrni si gjithmonë, ju thash, metforminën, po që është, si më thënë, akti i fundit. Po pritet të bëni stërvitje për këtë drejtim. Ushqimi pak në 3 muaj, siç ju thash, që të krijojë një cikël të plot prodhimi i spermatozoidëve, është rreth 74 ditë. Kështu që ushqimi në këtë rast, nëse ju duhet të bëni një sulm të fortë në fillim fare, duhet ta shkoni sa më shumë ketovor ose carnivor, me fjalë e para, dhe në këtë mënyrë do uli, siç u thash, insulinën, do ulini rezistencën ndaj insulinës. Janë ato, sidomos në qelizat sertori, sepse kemi rezistencë ndaj insulinës kudo në gjithë trupin ton, dhe ato qelizat që prodhojnë spermatozoidin quhet qeliza sertori. Ato që prodhojnë testosteronin quhet Leydig, sa për kuriozitet, nëse dikush dëshiron të di. Gjithashtu, për testosteronin, nëse u bëni analizën e testosteronit dhe testosteroni është i ulët, çfarë rekomandohet në këtë rast? Rekomandohet një fast i zgjatur rreth 5 ditë dhe pastaj një ushqim normal, ketovor ose carnivor, me sa më shumë prodhime shtatësore për 5 ditë të tjera. Normale, një herë, 2 herë në ditë, me fjalë, po jo më tepër. Në ato ujë në dritare që unë kam thënë gjithmonë, nga ora 12:00 drekës deri në orën 5:30 të masditës. Kjo tjetë koha e ngrënies, asnjë gjë tjetër. Dhe kanë bërë redhë që në eksperimentet me analiza që janë bërë,
niveli i testosteronit nga 400, 420 ka vajtur 800, 870 me fjalë. Është e provuar që rrit dëshirën. Testosteroni është ai që rrit dëshirën seksuale, fuqizon muskujt, çliron shumë ose ndihmon në çlirimin e oksidit të azotit, i cili zgjeron enët e gjakut dhe krijon libidon ose dëshirën seksuale. Tjetër, mirë do ishte që këtë dyja këto metoda ose këto trajtime ose që mund të bëni, është t'i bëni në çift, në mënyrë që të rrisni mundësinë e shtatzanisë sa më të shpejt. Dhe si gjithmonë, pasi bëni këto, mos harroni të gjithmonë të kërkoni, të pranoni, të merrni sa më shumë vitamin Z. Gjithse kush e gjen vetë kush është vitamina Z. Nëse ju pëlqen këtë video, like, subscribe. Ju uroj të gjithëve shëndet dhe shihemi në video në ardhshme kur do të shtjellojmë problemet e infertilitetit ose të paligjshmërisë ke femra. Ju uroj një ditë të mbar edhe të keni shëndet.